tu buon ciuccio. Ehi, c'hai tu buon male? Tutta kip, c'è tfar, je li e qui jem tutta hidis per dimen se a pesce che dimen da cavia se Ferrari per spet. Vala maccior se ti scompon che tu je pa jen vete mai? Pa che pia lec, qua smoni, sti ne alopsin, qua moni, qua penny, qui an suit, ci si è lì che un pasore per 3 euro nel. Për le ti edhe bashkë me dollë që shtujnë edhe spesat të pazor me dollë i blenë një kilogram me një evra. A i blenë me një evra. Pa ndryshë është mas pori kur ti mjedhën bashkë. I mjedhën bashkë, e shkërë një merë, e rritët a i spes, e kuqët, e kopë, e merë, e që në qishme, e lonë, e bjenë, e që të në fërtire, pak të tinë pshhh, e lënë edhe pak pshhh, me tri herë pishhh, e merë, e hanë, ta knoqë në shkën e zamë, në kështi me nuk në bashkë si, edhe ajë, nuk kështi i blimë, si më ta në leshtri. E, për shiqyra sali për këmë këna mja kje pas pari. Shiqyr për zëti që jesh në shërhatë sa i bërë fëmin. A e këna i, a të dy qurat i këtë burri vetë, këto i mërë ngratë vetë, ty i bëjna metë që ty vetë të gjëgjima. Për shiqyr që për këmë këna mja bo, se thujnë, kërsi e me burri razi, ty i bëzko që atë një kërqofit, për faliminderit prej zëtit. A ti këfë në folë, që një herë mirë jena, faliminderit e pejtë e shumë, shiqyr zë që të kam. Oj, Sofi, pashamin e Zotit, sante më mshu shpirti, kur ma i ljumë tërë si shakon si sante. Jej shala. Ku ke ma herë që s'mi thonë që të fjallë, bre, Sofi? Paj ti, bre. Në i një bili s'mi thonë a i herë, po po mi thonë pleshni ku ma ngër dresi, krej. Paj ti, bre, sa le ta që shdojnë në rini një qenë mi punë, të edhe një qenë mi punë, dhe qenë kur sa nuk ku mujtë me thonë. E ta shu pleshni njëri po ka ku më t'i shpreje që asë ku mujtë me të thonë në rini e, qka me bo, sa le tash. Sofi. Ti për dishka të mje nuk jarritesh. Qka për dëmesh, ku për dëmesh, ku a shka drejt që kise, po mërë me të mirë dishka, këtu ko dishka. Që shë të drejt që? Po ku më shme dit, 45 vjetë martes me ty, ku më shme dit, zorët në barit martidione. Sale, apëm gënd diqka. Me të gënd? Pa, apëm gënd diqka. Vesh, por zote, ja i mësë gëmë, mësë ujë një heras për asjo, apëm gënd diqka. Por, zotin, apëm gëtë shka, mësuj kërgjë heç, vesh tuj pu, ani? Mësuj kërgjë, apëm thuj gën gën gën, vesh të me thonën e të sëm tuj apëm gëtë shka, ti vesh tuj pu, ani? Apëm thuj dish, shuj përëm, s'ki nevoj me thonë jo, gëm valoj kina më kënos, shpër që ato që pa, apëm thuj pu, ani? Po ti si e të mlo me thonë pu. Apëm thuj pra pu. Pu, bra pa kam. Brave, sali, bure kalzue. Po, bravo! Shka drejt që ti, shka për dhe? E na lëllën pandemi. Po. Me kitë drejgjë virusi që të shpirti në ka orë. Po, po. A për që hum, e për të hypëm kërë, e për të kujmë nëllëqin të bardha. Nëllëqin? Pa! Të bardha e hajrullojt? Për të të hajra. Po. A për shkujmë? Ta gjithë mënë jenë ka mikë pritësat mirë, në kanë pritë mirë, qashtu. Hanë dalë shpje modhen ka. Pa, hëtelin e kanë të mirë, pas të ti, pa, me hongër me pi, pa, pëse më shpeshku në dhe djetë kërk. Me që vi, a me shese për di këtë më larit e 45, që sa të më kujtuat, në 12 korek 1957, për herë të parë ju më dikë në komë të mija, Shafi. Për me sali, ha? Për hajë, sali, se ty, për hajë, këna po 45, ha? Po, pa shabni në zotin. Për hajë, me gëzime, sali, fryj, fryj se ty, po, po, fryj se ty, me ne pas kam ditë kërë, sali, ha, përshkujmë. Përshkujmë, Shafi. Për thumë më plash në qena? Kemi ngritë flamurin i përbi shpije, për me po akush përshka në lëqene. Nëllë që shkojna edhe ke kanë me poe. Zamrën, zamrën, dikuj kina mja plase. Aj, bëj tjesha doti. Bani tjesha qëllë kufirin e mirë mërë, e? Pa, kufirin e mirë, pa ti bëj ty, pa ti bëj ty krejt. A bëm, a më një shkjo, a shkjo, a shkjo. Këto hashe, këto i morë nëllë qëna ti tata. A te ata i morë nëse dojë me kam ti një. Hajde. Ha? Shuj? Ha? Tolla me hajrë e me gëzime për shkujna që ti dur të valën. Dyjata, e? Dyjata, dyjata, dyjata. Qashtu, me qita, heq e franë në dërës. Me heka? Pa të hek franë në dërës. Kur të hek franë në dërës, kur të hek franë në dërës, edhe jez. Edhe jez. Kur të edhe jez, e qëtën rë, rikëfes, mu këthyje. Kur të ndresh mirë drejt, ndë, edhe ja fu drejt. Kur të ja fu drejt, edhe shapak muzik edhe për shkujna. He, ti me a ti po m'kallëzën mua? Pa për t'kallëzën, sali se në lidhje s'ki me vëzit. Lidhje shkam? Pa tuta, pra bënë hërë, Allah, hile, pa për deshën e kënë. Kur s'ka lidhje për me vëzit? Pa shëmë, pa
Ja grahia ja pa ma muet vëzite. Çudil, çudil, hajde, hajde hin. Puse pavalloj ma knashtje me vëzite se e di ta mirë si ty ben u burri kështu se çele grumë vëzite. Puse po. Hajde. Puse të mort hase. I keni marr atelje, atelje. Mi keni marr me parë këtë leje si me kanë çeles këtë. Me parë se duhet me pagu ti se na to. Çka duhet me veprue? Me vepru me. Me në dorë që ti. Bismila edhe jesëm kjerën, kamën të frani, kamën të frani, edhe jesë dritën me këshyrë, a kemë në isa harrua diçka. Anan, qërë hutin, qërë këtë, pa, qërë salin, edhe jesë a kjerën, elshëva franin, edhe e këfers, qa këna harru? Këna harru, këna harru, me mush naft. Jo, naft ka, me gjitë rrypat, me gjitë rrypat, ha, gjesëm rrypat, që ta është edhe me talë polici, pa knaqët polici me të nalin qëtë mënyrë bre. Me regull me të natë mirat. Heri këfers, shkjoj nga drejt që është. Që drejt, zale. Ka dole, ha? Ha, që? Kusha? Që, ty. Mesar. Ande, që? Që është, zale. Pak? Shuj, be tash. Tash muzik. Ha, ha! Shui bre? Shedë të roba! Noga! Uo, kalle djallë kalle, ha? Ma iki bre grupav, iki grupav! Pa pse më ju ka sali se s'ka kuptim pi grupav, për shiqër që jenë? Ha, mi... E! Be! Donut me donatun me don I uegjë me don. Që sali t'ja bëj me drita? E këm kolla! E këm kolla! Edhe këta Kosovë është kajna shina. Ua, të ngatë Milal! Milali! Farë këm po që e vjetë mi zëzat që shte? Milali! Po, pente don! Më shumë prek bre, e ku mo linë ishë Jugoslavijin atë kë? Unë linë e lavo që ishë e komarë. Në atë kë tre vjetë akna pos li e krej. Unë njo, ispet bëgu jesë si dy. Edhe... Ispet beqë jiri. Ispet peja. Aj peja. Në atër e këna pos vesh, tjetër kërshën li e shtiska pa askerja. Ujta në gojnë kongë me shumë shërdoj, se me këto shkojnë ma shpejt atje. Në farë mëzike. Shki nevoj ku qkojmë djeti më rëzit, hitë që qke mëzik në rëzit. Ha? Shkojtë u bongër të Shui bre, a që nej? Ha? A që nej? A që nej? A, javë lakim, a? Shui bre, më sëm penga bre, do shta me rëk njërin, e! Që shëftia me ato me biljollin? Kalde nësht, tja plosëm zamrën që përshkëm në deti. Tja plosëm zamrën që përshkëm në deti. Ha? E ku dole minirja me islamin. Kudeshë, të kudeshë, kë. Ha? Vala shëfi si Ferrari për hina. U së gëtë mëj, ojej, së poshë familjen ma. Ma. Tu frimje. E valoj, Sali, kër me lëngëm tërë nuk jem konë pëtë kalëzaj. Që pak të zhëgjë, vikë të mështë. Kër me lëngëm tërë ti besë jem konë heshë pëtë kalëzaj drejtë. Apo i nakënej për përkësu. Ja, kojtë e tjerë. Ska lidhje, bresë. A, pëtë posha. Shuj, bresë, Sali, Allah i lëmë së më pënga. Që qërpej zotit përshkojmë në lëqenë kur ma me kom të hojlit e ma mirë së në nisë. E dhe qërët e qëfar muzike e më të ngu me qëtë lija. Bejo, bejo, na, qëm, bejo. Lele të në, këto, lele të në këto, më se apresh. Ha. Kur të më rrina në lëqenë, përshkojnë atë e borda me në herë. Përshkojnë apo blinë a harsh atë. Po, vallohin, majtë. Atë ku marë të markete atë. Po, edhe pa hongër i gulasha, i pasolja më këno. Që atë ku shkojnë atë gjithë. A përnin? Vish ato dire në qele kje marë. Pa qështë ki dire në qele dhe mës për pos qele ta qelin. Ka i du vëzit për pali dhe dishy si me konë. Pa ka dole dhe të me vëzit, ose ale, se nuk vëzitet si bëdollë, se ka pëllit, se ka... A për dëpak? A? A për dëpak qele? Qa? Vigjus. Ja besh fast. Omer e? Jo, bres për du.
Oh, zemë ratë këtë ofë. Që të pëthet, është të pëllopë. Që të pëthet rrujë se del sali. Ona, po që që pëshmaj pali dhe e. Që këtë ja bëjmë i drita, që sali, sali, sali. Ma shë binokja. Të. Ma binok. Binokja këna në gjoftë në drita. O, sali. O, ha. O, sali. O, ha. O, nale qatë mëzik zotit vroft. O nale muzikën zëtit vroft. Oh, gjithë këtë njësë, na unë e më kënajsh dhe kënë e di që taksirati që përthën dhe kënë. He, pa përse, usha dreqë. Pa dreqë, pa i kanë thonë plaku ma mirë me s'këftë. E pse? O zëtit vroft muë që që më kruhet e më njësë për elqenë. E pse, ka ndodhe që që më na bëllmire edhe në të qëtë? O sali. He? Zdi a gëzaj me t'kallëzue. Shka mëresh? Ha? Shka u bon? Zdi ja gëvzej me t'kallëzua ja. Me harru shpërjetin leza, shka drejt që kje përna kollë shpinë atje. Po me harru shpërjetin leza e shukë. Pa u të shuta. Pa jebre këm nol me shpërjetin me ujeve kejt, pa me së për nervaz. Shka ki bo? E këm harru pasaporte. Këm harru pasaporte. Për kesh e budallë. O këm më shme kesh, që 45 vjetë gjithmon të konvertit e kur kujt vesht ka morë. Po anina, hajde mëre fik se fik me muzik. Për me? Jo, pa shemni në zhëtë! Për dollët? A për këthehemi pra që të? Jo, mërë mëzhi! A për këthehe dhe shëtë? Për këtheu, ku dur, dhe shëtë, dhe shkëm të kofini këtheu! Ja, ja, që të për këthehe, nëse që në shku largë, në slatini në! Për që shkelvin e pjot, bro! Në slatini në, që të? Flej. E shohla për desë në gjumë, për fërte kështë dosh këtë gjumë, Për qu, ej, qy, se më rritëm në lëqen. A përse e kom lo me që në rru në alë herë, ta. E pusit të mërë të ha. Na u nëllë muzika, e? Po nëllë muzika se erdhëm në lëqen, e, Sali? Erdhëm, e? Pa erdhëm, e, Sali? Erdhëm. A kam shurë që? Qa kam shurë që pëtoma? Qa kam shurë që pëtoma? Qa pëtë vinë në... Kus farëm, bre, kësha pëtë që se e kësha harru pasaporte. Dhe e bre, se qdo nër kaje që harruva unë e pa mësëm tesh pas që të zatë. Pa qish be Sali, flajte si. Ja, që shalë shepa këtë zime që u mërdhina si Sali. Qish si krokodil bre Sali, flajte, aty, qish su kujtuve një lafë ma bo. Ha? Kuku, se fisha këtu këpu të flajta, e? Këj tabla dhe këtu i letëzëva, pa mirë me këtë tabla këm full. Erdhë pa erdhëm. Kuka... Qere tabla ulqen, qere ulqini, qere ulqini. Qere ulqini, qere ulqini. Qo Sali, se? Erdhëm të kaloba pasha shpirtin e nënës. Sali, që dore nalë, sa të veç pak? Qere kru mshel? Uaj, dollat plos me bicikëllë me krejtë ha. Kape, Sali, që to? Kape! Ato ne kam lejen. Hajde, shkojmë? Sali! Shkojmë. Ne thes kumpira. E morëm, hajde. Kumpira. Kumpira. Më atër të kumpira, hetë. Kumpira, hajde, kumpira. Sali, palë t'i gjona. I morëm je për mere, i morëm. Me gota, e? Qe ke qika, më atër, se në letër i kam krejtë. Palë t'i gjona, më atër, kumpira, kip, kastrave, slakën. Okay. Falim diri që më njëherë që tu, tani shkujna me reshtin e dytë. Edhe pa hudër më shumë le. Pa dhe hudër bre, kam qkru me këtë bre, pa ma shumë shërdat parë zotit. E këna jej, më atër. Pa shkesh, ma e? Pa sh Për t'kallë dhe drejt, e ko bobe në Gjermëni, me letra, nona vece, vihra e rrit, tanë gjithë dërë në gjithë qka. A përnin, që t'so punën mërkë? A mërtu ma? Më falë, mërëtër se, më falë, sali se kërës kam patë kuj nuse me qitë me drejt që ta, nërë. Kep të reja kije? Kep të reja nuse, kep të reja nuse. Dy kep të reja. Një për ti, një për mua. Dy kep të reja? Kep të reja, që kuj paske kep të reja? Qitë me dy kep si nuse të reja, qashtë? Që edhe dy, katraveca, që ashtë, mirë? Speca ke marë. Lëkëm, bardhe, se që jem një lëkëm. Që i qito, që be qito, qito, që ashtë. E, a marë me speca? Ha? Për, gjujna dy tre speca që atë, s'kine be që në kese që atë. Që atë? Ja, këtë bardhe, e shalot gjithë me... Kërgjë heq, shkujem, një herë mirë është, sali. Mërmëllot, edhe kërgjë tjetër. Mërmëllot edhe kërgjë tjetër. Që i banone që të sali. Sali, ma të skru me nukëm kërgjë. A gjuja dhe kikirikash të nëme zbohet. A gjuja dhe kikirikash të... Qepsa bëhet? Ha? Qeps. Ashtë, ledhe shtë ashtë? A morëm edhe... Shka bre? Qeps bre, smak, qa smak? Qa dhe smak? Bëllë, s'pa morëm të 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 të
Me marr mi av qua fëmijëve të bardhës që ta. Hajde se pe marrëm. Po e mirë është kja qika, sa respektushme e, që t'il pister. Respektushme janë. Që t'il pister, që ashtu? Që kja, ban mja vashja, ja. E këm hongër gjysë e për... Që ashtu? Që ka hongër matë, mi. Që që të smëk. Mele. Kiki, kikuriku, ati po kjo kikirik. Edhe që. Që dhe speca më tër që të, kep të re, që t'kep e mura, lema si dikën atë qikë se du me shku nalt me hongër një gulash. Pa. Që edhe kastravec, përzi me spec. Që do monte. Që shtë? Mirë i ka po do monte. Që sali hi pagun? Ka do e? 4 euro për të përstë. Por gjasë pa baj ka të vi. Pagun sali? Po leja dhe bakshish tash për çapëm ma këqit në cënt aty, hajt. Hajde. Më tër natën e mire, faleminderit shumë. Zotë do bereqet. A pe shimi nje, sërë mas tje se te që këmë kështë. Lebrat, leja të këllis tash. Qile sali? A lot më të rajni mirë çapëm. Që të pilo? Qile bre qile? Qile mërar? Qile? Pa lire me kërë jetë ki i bre kuku, në përvelloj me konë si ka loba, qiftin të nstalo me hik të heq. Bas me fjallë. Pa qile dire që është të mirë? Qire mëra? La pjerë i thjeftë. Hinë mërana. Hej! Po më duke këtë nalë ka gëllash. E kësha hongën i pasrëllë, ne unë një kësha kajtë, pa t'kallë dzaj. Ha? Valohi me mesh pe këputin, jo kësëpët. Shkëmë, sali. A o lëtë dhe një mirë, a keni gëllash? Pasrëllë a keni? Peshk paski, ka qik për, tullak për, pire për, su për. Një pasrëll për salihin që të, e mu bëma një peshk që shësht mas mirëti. Me shka vendo peshkin, apdo me ujë. Ka pebre pasullin, ma sëm shërdape dhe umu uja sane, se se jem lëdhë, jem tërë që adel. Pa shërdo në shpa di adel që shumë në tua. Mere lugën qëra pëshë, mere lugën se jem su me takthiju në bukën, pa prejkë sanë me dërë. Një peshko maj modhe, maj miri, se kë... Zgëdhe ma të mirin, zgëdhe ma të mirin, edhe pse ketë mirë këkat. Ku po ullëve që fi, a je gati? Pakona. Ja për takona, për të kalëzaj. Moje peshkin mirë se për ti. Peshk, ma të mirë, më të goja jem e hëngë është ka. Pasull ma të mirë, goja jem kërë s'ka hëngë. A thume salje, ku konë këj pesh kërë në zonë? Edhe të lakon, të lakon. Kërën peshke, adin. A përdo bëbel. Brave kështu e kështu i kalobe se të natë mira. Të natë mira. Sali, mja boj telefonot bërdhës, se u flajt aja. Pa të këna ka daldole, edhe pa lidhe që të signal lajmë ruhe. Ja, ma hajshës, ata shpje ma dhe, që të më qele kanë pasdire. Pedi, be, Sali. Hasëm, bëgë se mirë me full. A bën një gëtë uj me limon? Dy që kjo... Një gëtë uj me limon, a bën? Edhe një për peshë kënë të ri. Falim djerit shumë. Që o bën? Që durë, sali. Alla pak? Qëtëm, bëllë bre, qëtëm. Ja që sa dhe gjom, au. Mira bre, me sëmë shërda. A që o bo, mirë. Në ka knaqë. Ma. Qile së fi, qëto për qili, e ato për të qili dhe ato ani. Se dre që di mija këmë hini koma, nuk desha... Pa që për qili qa djerë? Që për qeti? Dja, dhe të bëdollë për vjeti. Bëdollën, në shu që njështë flajtën. Qërë qika, a? Ka, kape, kape, kape këfirin ti, kape këfirin. Kape këfirin, qështë? Qështë e paske morë, bre. Qështë e hasë. Ama, a kone që? Se bre s'ke morë kjep të rija bedre që kryrë ta hongë. Qa të me hongë një eser? Qa të me hongë një eser? Me një herë me akshëm. Pasha, zotët këtheja për të në batlonë që jeti, për heza lajle. Ti e këtë, për ti me ndzihirë dhe. Për e zia këtheja shajat, prin e bëdolla.
A je mirë, që shije, që po bëni hajra që shështë të shpia fëmija që ka vogën? Shëqër, mirë, pasha zotin që atë të tonajt me kitë budollën tam, thash poshë zotin, apëna... E thash apëna, që që njëra, thash apëna që në lëqin, thash pasha zotin, pa unë ishë nuk e me lëmë. Pash mirë, kemi lëmë. S'kina lëmëru asë kërë, rraka të lëmë, s'kina lëmëru asë kërë. Që fa kalan e një mirë, apë lëmëja, që fa gjendja këtu apë këtorisht. S'kina lëmë, vesh pak. Vesh pak ma që ti, se kemi musafet. Ej, se u kula pak se. Jo e kam në stretin. Pa qëfar kërëni më më zbëna i gore, pa rranë është. Ako më zafena, o falë por sotin, që po përnja, që po vyna, që ko në i zetëna, shqeqër, a ki në i dhu me banje, nuk në vyne vogël e dhuëm, që është shumë e përnë. Kam një të rezervume, parë, një usmonë të staj se jeni musafir të vjetë. Qa është harë që për shpenzime më shtarin që... Pa që këj kina, nga mi kina mor me kjetë. Këtë një marë në këtë vete? Se kam qef këqëra me gjithë spoku me ropë. Ropë alë t'i zoni e pita në kodi dhe me i letë bim, po ku ka dhe bim. A po vesh të marrë edhe qitë pasë qëmë. A duhet me dokumente një këtore? Ka unë një pasaportë, se duhet me ju në i rëmë. Që pasaportën tamë, ku më në lemërë, policia? Jam, policia. A, tash, tash, ku për në lemërën. Pa, tash, ku për në lemërën. Pe ti, bre, unë e... E se janë Gjermane, a në ishen këtu e s'para. A në gëndë janë, si në gëndë, a në janë, bi? A në, për në prej, për shpeshe, vëllë, janë në kalu, no. Hajde, mashallah, mashallah. Për i pasha zotin, mu një mjoti, ku jam martu, që është të se kom pas. Shëm, jeta jam e bëll, mi e kem kone rini, ku më shkune për hotela që shkeshmi me seminare, me veç dhëm, matë bukur, me ertë mirë, me lëstera, me perde, me pastërti, me tënat mirat. Klima që tja. Bravo të këtë. Hajde ule pak shite, hajde të nërëjmë naj lafe, të nërëjmë naj. Ja, këka. Gjithë mërë një përmeni ju. Edhe s'po bëj ka njëtë njëtë heq? As ke në req, po t'kallëzëj për marak, zëtë, fatë. Ju, se kemi marë, se djali ju martue, gruja tash e ka marë, e ka bo për vete, e ka bo budallë, e ka bo. Ja, do i me shku janë, një janë kesh një mu knash në herë. Bashmira, do një me nëjtë dajnë ditë? Po, valo, a i do në më nëjtë. E kina bon jetë me nëjtë në dhe ditë. Po, e në shako këj fi? Si, a. Qa pëtëre që i për dhivë, o e kësjur këj farë budallë, i farë seriali, e nuk mënët pa valë. O, budallë. Na i kina morë dhe harë që të ti bordë. E një frigorifere në qatje. Po, anë, piqejnë në qatje, e tani, diti deshëm, spideshëm t'esh atish, po përdojnë mi ka... Pa, që është, a ki naj këngë ty, a ka musafirë kalablaka, ha? Musafirë kemi platë, për shkja dhomë që e rezervu me, unë ju lash ju. Po, falim dirit që, falim dirit që. A naj kush kësha dhe natë? Pa, për një musafirë për thërë, Gjermane. A ka për i Kosove? Kush është ty? Naima Gazi dhe Mihria Braha. U e dola, moj si të salim, moj si shkova. Në të në dhumjen. Në të në dhumjen. Që shmutër e nefni, që shmutër për herë të por hapat e port muzikës, unë ja këmë dhonë Mihris. A unë eve? Po, se pat pot, po, pat pot, shke keni koncert e vogël. Që pak të cit, lutën, që vdëm dhe të ora natës. Shke keni koncert e vogël, shke keni koncert e pat a dhonë dhe hapa për fëtë. Nga me i kërë flash një herë. Unë e me këngët Naimit ju plak. Pa, pa, që është bëjë plak? Pa, më në ju rritë u plak, ju plak. Unë ju plak. A, Mihria për hirtë por hapat e por, ja këmë dhonë, në ne. Se u pa kanë smut një koncert, ja këmë dhonë një hapë më ju në rritë zonit. Ka posë të hapa rezim në shpe. E që të japon? Ti ku pa flanë, a flanë këtu anë shpe? Unë janë, atë janë qëte. A, në shepe. Qishe hajra bre? Hajra mirë, mirë të lindirë. Shqeqe. Hajra bre, shq Zenja, s'fa numre, s'fa numre ka, s'fa numre. Në dhomën gjasht. Perfekt, perfekt. Vesh pilo që tu e përshkaj. Pasha zotë, vesh pilo që tu e përshkaj, Sali. Falim diri qënë se përshkaj në pak të Mihrija që ati. Sofi, le për njësë. Je, je përshkaj përshkaj pak. A ka numre gjasht, apë? A ke numre gjasht? Përshkaj bre pak, më sëmë shërë dhe përshkaj pak. Shqeqer.
mosafir, e sa erdha, por dham kalcet dhe është meri janat, nuk mu të por me të popak, e ti që i vëm pësarve, që shia e mirë, unë prak që të, unë prak që të. Pse mëj? Asë vërshve. Pse mëj? Ule mëj të pojnë, lavë që të, ule të pojnë. Erdha pak, që shë na imi, që përpërni, kun arona imi? Arona imi. Arona imi, e të pim ka i kofet të rinë, ka për pakët. Kërë një orë së këne menajtë? A shimi plan është njëzë? A shimi plan? Mihri, në falë, Mihri, të lutëm. Qao, po mëj? Qa është është kjo qëtë? Kupërë një plan është a shimi njëzë? Të kalëzën bërë, të kalëzën. A hojna më njëzë njëzër bashkë? Hojna të kalëzën bërë. Ha? A more, vesh, mero vesh me bërëdhen. Dreqë, kërjët, ha, pa, pa, pa. Marje, marë mu kënarë se këm nevuj me full medikën, kësha që të në ashtan dhe në këshim jafshëm. Kësha që të lasim, mesu, klasim që të dhisa, sa rihi po të prendë, hajde dhe të Sofie. Mështri nga... Në mirë, mi hrimi. O flajt na imi, o flajt. Mështë lërë me flajt bënë na i sen? Hajde dhe bënë e flajt e uret një qikë, shtrig. Bënë e flajt e uret një shtrig. Shtë, të Sofie, mësafirt, hajde shkumë. A përshë kur të punëtore qëhet, a vëllohi rejatë mija flajt dhe dëmëdhe, që? Val, val për qëhet herët! Kalon me të rrugja më qëhet herë që ka punë të kina! O ku përshka me kasi që nga bone hërë zotit dhe bro. O bëdoll, momëre se ka ven, ka ven, që shpithujnë më dirën e momën se nga bone hërë me qizme me kasi zotit pa. Pa dhe bro më se loft bre, kuku për ty bre. A ullë me që të dykën? Që të ja, pë dërë më ullë? Parkingi që është. Hajde pusit i mortë, ha. Ha që nga bone, o lijat ka si se hërë nga bone. Hërë nga bone. Kemrat ka si fëtë të hëni. Hajde. Qëta është jam bajqore në në? Qëpëshaj të bo mërë i qyqe? Pi prej gjishtë a që. Ma mërë se të dhomen që si gjakje për këtu e bedota i nërmal? A janë të mitë. Që bëdolla janë të mitë. Ma mërë se fërda lajile. Që të për të lavë, që të për të lavë, që të për të O e këmë ditë janë pleshni jarinin të hërë kemë nabo, që që ajo boni pantolla u tritë, që ti ka që qika. A, se mësë mi ke bleti? Ho! Mësë mi ke bleti? Me që mu mi morë, edhe thash merë mi, që ka me hindë lorë, që për këna mi thonë. A, bëdolla, bëdoll. A, bëdolla, bëdoll që nabone hërë nabone. Shuri mare heqë, ti me kohë mirë... Shmre pantolla të rimërë, o, ma garë, oj! Ti me kohë mirë, kështë një mune i heqë. Se vishë këtë jesh mos të një mune.
A ty bet një mova me ditë që koma përshë të shkenë. Pusit morë plaku, plak, deshë këtë në plajë, morë dhëtë me tonë. Jam janë kja, qabaj, hoppa, kjo e kabriolet ka më bo. Oha, tu vjerë me dikon. Ta shërë e tjetën, ha? Ha, qëtë që. Qa me të thonë? I bëdallëm bëllë. Bëdallë bëllë, fëllë. Anin, oj, karik, a qa me të thonë? Anin, snin. Me thonë të hiqe jashtë okun e karika, hek i jose, s'ki men. Edhe këti, veç bësh ka tush t'ybe për t'flas mo. Qa dush bë? Qa dush bë, zëtë? E preko mashtira t'i ka pru qika për jashti. Në pantrola që kanë kushtue. Me faktur kanë orë, zëtë dhe vroft. Me faktur kanë orë. E përshë? Ka cilje ki, shka vërra si ta shmongt. Rama që më shkardha la hile, hajt, qëri pun tua, qëri kërta? Hejsa, e bo dola që jeti, e bo dola që jeti. Kuha, tu kallë mëre. Kuha, tu kallë e shakon. Po flok ka dalt, po flok ka dalt, hant, flok ka dalt. Pusit mor që hërë. Pa i veloj e dita që tha me të parem, përshkoj me dita që e qeni fa që të zinë, s'ki me bo. Rriti që të shumë e kam i farpune. Që farpune mëre kjeti atje? Kam i pun më që më shk Hajt, hajt, hajt reqe, për më të shkët se për mytë vete, se tash ti asë net nuk din. Jo vete, një për ty ka me të mytë. Pse mu përgjime? Unë përshkët që atje për marë i gropen për ty. Gropen? Jo vëllohi gropen, gropa më ka maru prej qatë dit që e martu me ty. Në gropi e mëro. O, më shumë shërdo, tash gropë ma të felë. Hajt, hajt, mareja gropen veti, mareja. E, aj qëri ljozi, abre tri mish gonë, go qapat, a, vava, a, qëta është ta kalëzaj qefi nëne, ha? Pasha zëtën, që atjep ka ka veni maj mirë, ha? Ha? A, op! A, a, maj fisnike, qëki me hongër, ha? Kja dhe e modhe, theu. Aja rena t'je knoqet, unë t'ja maru grupen, këni. Qështu dhe Albinit t'ja pa të maru grupen. Qështu? Opa! Re, re! Ajt, ajt! Pasha zotën, pleqë një edhe u bo në hërë! Shëmë zekë që të. Qaj bo dolla qa ka bë matë grup. Ej! Përden ma që kënej se dil! Qa më në mërdoni? E! Më në zoni! Përden ma që të se dil edhe me pidi qka. Hajde, hajde! Për të ja jarë me përnu e bau shtel, a jarë me përshundet e ljep. Grupën ta marova kur dushkë dhenin hashej. Pa i valohi mu e mësiti, grupën ma ka maru me ty mëti, zotit vrok. A bëbre diçka me pia që të... Kajt, pa i valohi, ju me ljo dhe ju me qëtu e të në gjithë. Më ka këpot kacinja zarë, për e një shko se këm përdur kacinja. Pa ti be, as kacinja s'ke përdur kur sa në heq. Qërve sali fari një e kena. Qërve që fardjoli, a një ljo dhe a një mirë. Qërve farqike, a një mirë alad. O, falim njërë e shumë, që që farë djali? Që përsh falim farë qike? Bre, falim e njërë. A jë mirë? Qërë, që kërë dritë që? Falim njërë e shumë, falim njërë. Zëtë i lojsh bërëqet, zëtë i avruj familjen, i sholla po që gjithë mund. Hongë si me lukë dukatit. Kaloja ullqinit, a shkanë kja? Lebre, lebre, me smerë verë vështu e që anëjë se nga kam pru, ku me di nështë ta përjeshi është, ku me di që a kjo? Pa marrë, lebre. Lebre, më se prekë, bre, më se prekë, se nështë ta... Lebre, më se prekë, bre, se nështë ta përverës në i sanë, këndër...
Po lije bre os. Lije bre njere pret, predi sa të shkojnë. Qashtë të keshë, keshë, o bodo. Sa lije më se prek, më se prek, bre lije bre më se prek. A ki telefonin këti me veti? Jo, se kam me. Me thirë djallin me thona kam pru një farë, si kul për do këtë, si si. Ha? Për një me, o ti djall, a bre me vesh pak më falë. Hajde bre. Hajde, hajde vesh pak. Kus ka më i kja? Alla hile na falë për i kena bërë dhe vjetë. Po, bre. Qa mi bërë që i sonë, a veç e kellon, qa bën kja? Qa bën kja? Po? Gre këtu që tim tash. Tim? Po. Qfar ti imi? Vesh tim të bërë. Tim të bërë? Ja, na i kena bërë dhe vjetë, ja ti besina. Shko, një vjetë. Ha? Ja, ja nuk jena, falen gam. Hi që këta se na nuk jena rini. Ne se këna marrë me qike, me djallë se jenë mirë të plajtë në panisë. Me ngreja me fri. Mobre, o sali, mobre, mobre më sengre, mobre. Mobre më sengre, gam, këtu i bene pim. Aste një unë i dahoni kërë zgrëmë. Lena qita, lena qita, se bava kim dikur ma vën nja gra. Kështu e hjesh me përdro këtë bëllë, për ti i bene pim. Falim dherit qëmë, zrët i trujt, zrët i tarujt familjen. Hëngsh me luk dukatit. Lije bre tash, bre, lije bre. Ma thuj e falim njerës pak më së bë katë nërë. Falim njerës shumë, e. Zotit arrujt familjen, thuj. Zotit arrujt familjen. Hakshme me lukë dukatit. Hakshme me lukë dukatit. Bëllë, që ashtë. Oj, ljop, oj, o, o, zot. Sali. Sali, pipim që të. E përshkojnë në banjes të bojnë në najsu, pa diçka se pasha zotit t'ik dhe me mëra. Po, pasha zotit, se vaj me përshkojnë. Këtë, po, këtë, këshëm hangër, sali, pa palida, gjithmonë ndjel tërë një këna bo budoll. Që që fa respekti ka në kitë plash, në kitë plash që i gjenet është? Gjithmonë këm dojnë ta maso për i nështë për ti u gërë që para vati. Grajnë se përshkujmë. Shkore vali, shkore i... E kërë smet, përshkujmë, për flajmë pak se nuk i kina, nuk i kina, nuk i kina vjetë në mos ali me najtë ndilë se pasha zëtin. Në të tensioni për mjë, të Për të kallë dhej sali, mëti nuk kem shku me po japi matë mirë për jashta. Jasht e mren e në të naut. Më bilit mira, veqqyre atë venin atje. Salën, si me konë që ty be dikush, je dikush, për problem në salën e mi posa të më bilit mira. Qyre atë dytë bardat. Sali, për të kallë dhej meron të shpirti për të knashke. Për të na për të shpirti për të knashke. Në zonaj kush grupen atje. Pa ishme për që më këtë ishme atë grup. Bad bre mshile, fast fast grupe, por që gjanë mshile. Sali, ashtë quhëm. Quhëm që, vëqëllit të. Quhë Sali, se pasha zrotin a ljodhin a këput. Bal, bal, penëm. Këto ake me morë me vitëm. Sali, je bërë mesëm shërda. Sali, përshkujmë banis, përqesëm naj sup, naj diçka pëhojnë a bëk, se horqin e këna morë. Po, hajde. Kale, edhe pse ty be borë, dhe s'pallën e veqë. Shkuj. Hajde. Adhomi. Adhomi. Dhomi. Lëmi ti për veti, flaj, flaj. Flaj o faqezi, flaj zëti të vroft. Zëti të vroft, ha. Për flaj se në 5 jarë pi plazhë, oj qy që qëre ura 7 e gjys, a teta. Nuk e di sa është. Byti dhomi, si e marë pi plazhë, më sa ka te dhomi, e i lë. Kus pët dhem? Dhomi. Ku më pët dhem? Që ku pët dhem? Për në gëjë se të të këtë dhomi s'dhem, e i lëp. Ska dhe kuja që lej bashkome dhim që zdhim të janë i kaken. Pa për më dhamë si në kanal gjesh që ma pat njësë, kanal gjesh. Në të kështë? Ta është. Pa që me vesh të imë në të kështë, dhe hili më zëmë shëdha. Që me bo? Në vend të huj shpëti? Vend të huj. Vend të huj. Dhomi be. Sa uvër ata? Dhomi be. Me mire e Pa nuk ka bre vënë, ure është tete, ashtë të gjyqa vetë që të borë dhe thuj. A njëna i dentese, marova diqa, u qova i qita krype, i qita. Falti gjene, lëkëm jashti në dhe 5 euro, tharë në shtanë olet, si ti sheporet. Pa ja... Alo? Qa pëthet dhe? Shali i me Sofin këto që jena. Qa pëthet dhe? Ja jam me Sofin, qa pëthet? Sofis bre, të shka dhomi për dhem. Qa pëthet bre, qa pëthet? Se unë jam të thonë, ja shëtë të thonë. Sofis për dhem dhomi, shpët të jasë ku me qu. Vë për dhomi. Thu, ja i kën nga të këtën, ja i kën nga të. Taman, a që tash buj me që drejtan? O kry... Kua ka kry, aj, kua ka kry, mjekësin betet. Kua bash ka kry? Qashtë? Vete... O, bo, fill me jera, okej, falë dhe shumë, na falë por zhëtë për pengin, shumë. Hajde të në natën e mirë. Ha, bete qa bo? O kry. Qa? Që, në rezervoj? Ku? Vec kina me shku. Pa, qua, qua. O, shi qër që, o, në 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 në
O, ddo mi bre. Ah, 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 Po thua, a po vjena, a po thua se ti doktori mena, manë reqa. A sigur? Vjen bre, vjen. A doktor bre. Shoj bre, shoj, shoj se ne. A doktor bre. Doktori, tash po vjen. 5 minuta. O zroti të rujt. O zroti të rujt familjen. E hëngsh me luk dukatit, ishala. A jena e kune dhona martu ma fi u ma. Ka ka mirë për djallin të umbe përshu. Lebre dhim pë, pë, dhim pë. Përsh a zroti që a djallë e kina veç. Ka ka mirë. O doktor, o doktor. Shuj me, shuj se qëta që. Doktor? Doktor, a i mirë, a po ljodhër qëshi? A i mirë. Qëshi e doktor, a i mirë, mirë bre. Pak, i mërzitën për mduke, po bre, dhima, qka? Po shfar dhime për kjo une? Kjo, kjo. Une, doktor, dojnë matë me mlonë për i dhomi, matë për dojnë me mlonë. Shfar dashni e ty të dhëmë, a kërë ma e dhëmë. Pasha zote, po doktor, doktor be hirë ka qatë dhe dhe këte, po diqka se, marova doktor. Marova të këtër. Heq më stanin se kjo orban duhe. Prima? Po, e? Allo, he këm dit. Allo, he këm dit. Këm dit. Qëm qëtëra? Po, po. Oke. Shka me të mej, shi, s'ki me ni. Falem dire që. Qa, qa, që te pëvula. Pëj pash a zërë të smë, jo le ti që te pash farë në atë. Ha? Pa, tullë e atë, mami. Qëtëra? Mara haqme. Ja, pa, pa. O, doktor, pre. O, kuku. O, pasha zonë, ka shukë, ta shkejt dhambi dhomi që se dhjetë që li hakë. O, po, nuk e ti hishë, bedektor, kënina i pëmdukët për ma kanë gjitë lija, bedektor. O, ne, bedektor, i erdhan plosh, apo din, a kry pa një zëtë din, a po hojnë apo ka? Ha, okej, po, bedektor, që kështu të kalëzue, në kësua para 6 mujve, kështu, i këmë po analizat. A për këpëtan, se për një kohë më njërë kemë kërqysht të kemë. A për këpëtan, për një kohë i këmë bërë analizat e mëshlive perfekt, zemna perfekt, për që ke kohë më në pijë, frelë të kallë të këtë. Dektore të të kallë të për filimit. E që ketë kohë më dektore në pijë ka njerë. I këmë bërë, dikush më ka thonë që reumë kje. Dikush, për kje i e dektore, e ka njerë që ke manxet që këtë, moj që të sandole vesh pak. Qëtë dektor, të kishti me ala, pëshem pihet krejt, e vjen dhim të atë guni, tani nuk më i heqe, a për thu që s'koli dhe keme dhe ma? Për për dhomi, ma nisi ma s'plashe, ku shkuva, jem të eshë gjeme ta e borda, kjena dhe si familje, di shka, qëtë pa to, ma ka, a për thu që nuk koli dhe keme koma? Shafi, s'ka lidhja, me dhe vetë, dhe i smuni, a ke dhe i la qapin? I loqe? Po. Pej, pi, pi da si plak, që është të dëlloqet penzionit lira. A mo me dhëm mirë për e më kam për doktor? Mirë. Vim për që ka e, ha, ha, ha. E ka e, da, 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 da. Një anestezim duhet me ta bo. Një qka? Një anestezim, me ta pi gojë. Ja, në ma pi gojë? A mo këto poshtë. Mës ma pi, doktor, se janë i si flasht pali i dhe, ku me di që. Këto poshtë pihet gjuha. A gjuha? Gjysa gjuhës ka me të. Po që kë janë gjuhët. Që ke farë që ke kënë është është e martu ma jo për t'jollim të ojë. Muatra medicinale. Muatra medicinale. Shumë ka ke mirë valoj, e ma di ma si erdhëm dëktër. Me ka pi bojnë a kohre. Vashtëm dhe prumpër, ma shëllë me fërë që kështë. O dëktër, apo mirën me ta qa o bo, a o shtrana? Qa, qa. Hera por që për shtrana me njëri t'huj, për t'kaldzej përvesh për burtamit. Për jeme jeme mëralës për për du mi kaldzue. Atë rishë të për shdo rashën e. Pak më mrapa që të rinë kjo, se rinë kjo motra këta që në një mënë. E pas ke bo, doktor, këtë farë është i nënë se që pasha shpirtin e nënës për të kalëzëj. Edhe, qëre? Dera shpirt mollë të kalëzën që shtënë që akonë mranave që a pas ke.
E që kem të full, fërt kisha pas që të... Paske, bro. Jo, pashtë që... Pak, po, bro, pa ta shplesh një jetën a unë për në lëshën. Dëftar, hajnë. Mëtër, mëtër, e që kem të full, kisha pas që me djonin ta me pikaj kafe. O, nëllë brej, nëllë nëllë që dhomë, kuku që me hellë. Ja, dhe ta bëjmë anestezi. Aj, be, dëftar. Doktor, më ngule krejta, më ngule krejta. Me gjysë. A, doktor, bre. A ka fillu me tupi gjuha? A? Gjuha. Gjysë, gjysa, buzës. A për doke që i marandi që është të po? A, doke që doktor o pijë që. A, doktor, a kështë mujtë madhonë në plasht që to, bre. Se zhek për batën plasht shumë. Doktor, për doke të po kapi. Prejtash, gjysh me mojtë gojnë hapë. Edhe për 20 minuta e krym krejt dhomen edhe del pa dhimje krejt si me që dhomen. Hira por që më tha dikush hape gjoje se që ki budolla jam. Mshile gjoje. Që 45 vjetë që ti këmdo mshile gjoje. Kur së më lënë, bravo doktor që më tha njerë njetë hape, palim diri qëmë. Pa hop! Ako të dëmbun shumë, a? Pa, ja, në diqka atë ma te për i kam vetë. A kine uj mja bona jurë? Amë dhe amë të të dhe? Urë, shko në uj, a? A? Shuj për shumë që le gjoje. E, tash me djolin ta një kafe. Ta krymë një. Ta krymë një, hajde. Hajde. Adet, e pini kafe ta i bohë qatë bohët. O, ma shpi i kafe, ma lukë. Hajde, bohë, bërë një allafë. Që shpeni në vetën? Aha, aha. Mira. Ta, ta, ava pak, ava pak. Gati, gati, gati. Ava pak. A, bravo, shok. Për hajna këp, na vina të moro me pëkire, me... A, o kri dhomi për thue? Dhomi! Dhektar se me kalzeva heq. Po. Une qike në këm në Angli. Këte ordi kam nëjshë dhëm. Pe Angli në lëqin ordi kam nëjshë dhëm. Kimetja. Kimetja. Kimetja, ki liber, gran. Ta shko, tha ju mje pre... Kimetja, flektezeza të lëshume të shëtë. Që ka porti komplikim një urë? Po, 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 po. A për një atash? Po, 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 Valbonia. Valbonia. Boni. Boni sine. Boni. Bashk lidhën jo? Pa pa këtë mërë jena këra bo. Qazimi, vlovi jemi molli. Këtë orë, 5 vitre. 5 vitre. Qazimi ti kanë avu implante. A, implante. Më treja me që është të martu me lëps. Lëps për dujeres. E dyta është e ka një mështër dhe vete në Francë. Këtë orë dhe kanë reqë. Kumëria. Kumëria. Pa kumëja. Këtë i kanë reqë. Pa të nane me rito ke pa pare, këtë me e krysotë. Këtë Ves po ta që me t'kallëzu që familjarisht vina këty në lëqin se i e perfekt i mirë. Dërën e letë... I shola edhe ti këti dole kënoqër e ju kallëzën krejt. Munal, pasha zoti, munal, munal. Po normal që të tafica e orë. Tafica, falim diri qëmë, për t'kallëzëj, ti pijanal që dhimë. Edhe për mdoket edhe koma që t'kallëzu, va? Mës në i mërë krejt. A, s'pi ta mërë, falim diri qëmë, dektër. A njeve që sa, dektër, ta? Sa përdo, dektër, me paguhe, që të pe paguna? Da, da, që thimë që gujtë. Tha të tafica, po vi e lundur, edhe ka me shku e lundur. Po, pasha gjotit. Dektër, falim diri qëmë. Me të rame, falim diri qëmë, s'pe ta prej këtë dërën. Që falim, ki me pi kofi me djallin tama, mure vesh. Ku dhe të pe paguhe, dektër? Një gjohë e vogël ka qenë, dhërat. Von jena në regull, vesh kërnojës. Zotë i dhomë për i qëtë, zotë i tarujt familjen, hongë që me lukë dukatit. Falim diri qëmë. Do bafë snak të bafë. Falim diri qëmë. Natën e mirë, zotë i urujt. Falim diri qëmë. Natën e mirë, oke. Dekter, qëtë bëmë e djallë tamin në mishë? Po, bre, ka që nga bërë. Shënime di këna bërë. Ha, që bërë që bërë. Shëpë, ata odë zame, Thank you.
kam bo kit pardani. Kadal, kadal bre, o ti, o bodo, o bodo. Eç mëne? Për shull, shull, shull. Ja për shek bandirin në rrë. Amak ni, hajt më shumë. Bodo, leshim të rrasë, shumë plok. Far, far, burri, palide. A një mirë, a një lodhë, që shini? Shavane, një mirë. Veshë ma i të tërë. Shavane. Për të ko për moja, vesh o gjesh. Qere? Qere, më atrasis dhe si zoje ti? Oj, ma nësë më shërë dhe, hajt. Qëtë, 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 qëtë. Dola, lef izin qëtë. Opa. Qëtë, a mu dalë këtë hima jë? Pasha zotin, si bun kera, këqër. Qëre, Sali, këtu e ki mundësin. Dërën me të rogë dili e hjek. Dërën mës me të rogë dili e qëtë. Pa. Kam rri teknika. Teknologjia. Teknologjia, që me thonë. A mu shtërinja nalë dritën. Oh, në una jeme. Ua shkën e qyqe, mama shërë se... Ngarë, që në birat garë. Ma se kuj shumë të rezme në kjurë. Ku Sali që ka kamira? Kur? Që ke farsani qështë? Ma, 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 ma. Pasha zotin, thujnë, që përkëqyr bre grot huja, bre bodol, bre lë, bre. Pa e bodol t'ja? Se në bajzbona përkëqyr. Vetur bi grot, grot. Oj, peshka qene që t'je kjurë. Peshka qenin. Ala, piri thjirt. Grot, grot, deshën ti, ti. Oj, oj, qyqe. Me tërbi, ma garë. Shile gjojen, dreqim atë farë tërbishe, sa një mjerë rasit këqyrë, ishë përthehu më slekëm pa këqyrë. Jo, për s'kesh të këqyrë, kërën për peshka qeni të këqyrë që atë. Që vëlloj bona siri që pëthu edhe shkem lëllqin e knashna me ty. Pas knashesh me ty se kërë të ki burri bodol në knashesh. Pëshe bodol. Se sa ka të uvadurin që më ta... Pëshe bodol përshka? Pëm shile gjojen. Përshka bodol? Lem bre të këqyrë kitë plash, kitë pomi, kashtë mirë. Lem, lem. Që gjemoli? Gjemoli ka ka qëtër? Ej, dola! Kur ka orë pashka dit me orë këtë, e? Qërja, qërja grunë. Në Evropa në bishë gjellë birke, në Evropë. Qërja qëshë në gjynë e qëshë e linë grunë. A në pëse? E unë e ty gjithë mund këm lyët këm në gjyshë. Suple o, ka që këra, më shkëra. Mërësali kitë plajë. E që nga kje plajë që e paskan kënaqë, e paskan bo më zvetë. Që bërë shpedin që lënë rana, e? A shpedin që lënë plajë, e orë që vërë. Edha jë ka atje mirë, dje që kem, perfekt, a përshë që shkam rri, përshë mre sali tani qika jam e qilë që kënë Turki, përshë mre dhëtë me shku unë Turki, kërë ki... Shko men, shko men, që të i ki matë mirë, a përshë ki matë mirë, që a pa dje, perfekt, a përshë sot... Muk noq, zgatë e zotë, këna muk noq. Qire për sali farë plojë, qire, a për dhe djel, qësë djel, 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 me rezit ftyrë, ha, a për dhe me mluë, qire sali veç dhe i te vetlat, qire veç dhe i te vetlat, a përshë, ta rezit veç gojën, veç gojën, veç gojën. Fes që kumet tani munga. Kumet mari munga. Ja ja ja, s'va kur jonte. E mare sali. E mai shafi pasha zotën aproni zotin pleshni moknaç e morrezit se pasha mni në zotit kur ke trup jam so rrezit. Kur so rrezit? Me hanga çaj mare bon bon as pendermin tani. Çuçe. Sa zotin mesali. Se dhe kaka ka edhe sot me vola, pesha edhe sot janë çu vol sali. Çu çu me vol, vol gjithë çuën herë ta ke po. E loj me çingru se kan pun. E, a doj me hi pak me fladit trupin edhe ma vend. Jo, vëllo, heti për veti se unë njetë nuk e kam. Qore, këtë hi në ujune, ti nalë ma bëjlija në pikoj, se kur zgudzaj me hi me bëjlija dhe ish. Qatë krize kina lonë në djel, ke i kalë mu bo sanet fut. Haj, bëj, Shafi, haj që frez në shpe, frez në plash, frez në Balkanat jetë shpis. Kje do më të anu. Ma bre, ma më shën gardë, ma shën birat gardit. Që me apeshëm në i kanë të një shë. Tu kërkun s'punësh me në gjoft njefë shumë. Ishtë pat kalzaj e pas ka në reqë këtë plajë. Paj pasha zotin me malon qito me full me këta. Me malon qito me thonë kësmet as hotel s'përshka e s'kërkurë. Qëtë me flajtë? Pa qëtë me flajtë? Qëtë me flajtë? Ta është vera, vera, flanë qëtë valoj. Që ma mirë flanë qëtë se ku me ditë ku. Oha. Pasha zotin. Shafi. Me të knosh zama me të knosh. A për na jep di shkanë që të frezë, shaki se viç për nëzëhen se në bili sajtë të fëftat kojnë. Tërpjavë se bona se i rivalohi që s'pon dhe shka, mëse pek frizin, mës më tërpjavë. Qumër e? Qërë ha këtë s'ha. Shka ke mon frezë? Qërë ha, kaqika ku marë. Qumër kaqika e? Qërë qa me në bre njerin plash bre. Shka ke mon? Mës këshirë mush për thyje këtu ku t'kesh kësof tani mës pe po san me hongër. Shka ke mon? Ja më shëmore. Uaj, ojshë! Lije më shëme burra. Lije bre, ojshë! Ma bre, ma se... Hajde pak, hajde! Ja bre, shën ojshë, ha? Hajde që t'ulli, hajde pak! Ojshë, bre, që bre, ulli mirë. A viç vetër, sa bre? Hajde, ojshë! Ojshë? Ko përshkallë mëre? Biflas, ojshë. Ojshë, ajni mirë, familjen vetë
burri, qika, rijat, krejt, dhe qa përbënja, qa përvynja, na i sa tre pasha zotë, gjithë kërë e këm dashtë ashen. Në deti veshën, se qa përmë shkuj njërëve dhe gra. 300 kila që deshët të plosh, nuk dina ka dollë delfini për joshta. Repak, ma që shtuin. Ojshë, qa përbënja, qa përvynja. Kisha lodi shka me pi për je ullën ta, s'ka lidhje. Kim na i nxe pjet, kim na i po fukin. Ojshë, që shëri brej, një ton mira, për lënje që shpëkallënja. Ani, ani, mirë. Që shaj burra, mira. Shëqër zotit. Ani, ojshë, me kën ke dola, me kën ke orda. Mirë këtë, mirë. Ojshë, alergji që se deshe qa? Ani, nash, ma mirë. Ojshë, bëll jem doll, kem doll. Bëll, veç. Plaja, sinulqin, perfekt. Europa, beq mo, shpirtim, kalqukur këm hije. Pa viza i na orë, këtu kesh le balegjim. Apo besën që matë mira këtu shtratat këta, se dhe hëtele që jenë në për Evropë. Apo besën? Evropa. Bravo, qashtë që e pro. Kje e mirë, sinxer. Kje e perfekt me ta mbrudilin. Deti ofër. Në kje di që ka lip shqiptari ma mirë. Lipë e re. Pa, gjenje të dryshë së. A një është që akone i shana që po bënja, se po ta diska me dhonë me pipë e ullin ta. Zëti ta rujtë familjen. Faleminderit shumë. Hajde, kalosh mirë të fola. Hajde, ai, shëndet. Faleminderit shumë. Kalosh mirë. Shishë kanë zi pantolla së bordi ka pas. Ja, tan po. Sali, mi gjujte dorbijat. Edhe boj. Sali, po bi pa play pa kone. Vallai, pa të keqë dame. E vallahi niyet nuk e kam veç e çëm kur të bëhat akşam me shkun hotel. Edhe ne po po shej pak se rreze më të mira trupi jam shka përjetukur, për si u martu. Dale bra. Po, ata nore dritën. Të bëm dhëja i ka shpeci. Për që të po o për dollë? Për shtin shpeci gjë që gjë. Pa pa dollë i Allah hilë. Allah i da për dhëjet. Valar Sali, ma ti nuk më po hotel, ma të pastërt, e ma të mirë, e ma... Qështë e patamin, se po vje morë me vetë bordën, se na gjithë të thonë përshkëm të bordën, përshkëm të hajrë, që kjo hotel? Po të kune të përmenç bordën kejtë e din? Pa i din e din si atasë. Gam t'i ka gja rancije. Ja, jom kom lesh, jom da e kom lesh e fi. Pa ti në kërje martu me ty sa bashlijave këtë të shpia që është dëshemi rajt, e më sëmë shërda s'pëdimi rajt një bardë, shumë se për nanin. Te atë kom pas e rajt ty ku jom martu, se mështë me pas e rajt kur sëmë kështë e marë. Pa dhe mu me rranim ke marë. Gam, pa hajtë, hajtë, gam, përshkojna, përshkojna, oj bardë, oj bardë. Aje thëtë, hëngja se fi, hëngja se li, përshkojmë se për në desh një kusheri. Ja, për në desh një kusheri. Që shëllë i herë, edhe unë të amë se i qëtonë se në ashtë, në zinë në zinë në... Pa, tha! Oj vërde, pa. Na, përshkojmë se në ka dek një kusheri. Bën e prëvë të qëtonë, bën e prëvë qëtonë. Bën e prëvë, në ma shtilë. Në gënë, ka dhe bërde a qëtë. Bërde a qëtë. A të janë i shtë janë? Ti e për nishtë janë Kër i këna posë punë maske që qaj këshëri që shdojnë? E nga gjithë koma qore pasha së se me cilë qatë. E kur dëshmëraj? Dje. A për i ma oteka? Ajtë pa më shumë shërdo. Ajtë ashti. Ti. Pru. Që kje perfekt të konë që kje pru. Pasha zë ti perfekt. Ti që shë pasë këmë rajtë korë. Ja, kësh ke rajtë. A ma dhikët. Pitë me rajtë. Pa ushtu, hajde. E i borë që kem. A u lëtha, për komë safira. Prit njerë, nuk më shkjeri shpe kojtë, kur të përmenëm, dikën që atë janë fillinë me kojtë. A i borë dhe që ke, majnë i ljurë, që po bënja, ta shë janë vetë muë, që o boj se fi. Që o boj se fi, vetëm kishe borë dha. E që o boj se fi. O, vallohi, kur gjuna i natë knoqen shumë me dhume me të natë mirat e kejtë, për në kësheri ka të kësa litë, bashkë aji që i kërë nga martu, në nga ka ble dhume, ne? Që të më sara që të dhët me kojtë. Pa, që të pjanishtë me kojtë. Se në zhitë, ma. Pa, të nga ka ble dhume,
Mira, shesta. Atë kishu më shola për hajë. Ha, se pas kujna. Ha, se mos më ligat. Mos hara bicikletën mëre. A i një ljodh? Qaj një të bo? Qaj mirë, kur që mirë atë. Ja, ja, problem, ja, shë këtë jene. Ja, ja, vëllë, gota ishë me dalë. Për në vje kesh. Për në vje kesh. Për në vje kesh që me thonë, për në lajmë unë që ta është të shpi jam. Ama shumë kesh një rash. Një rash në kushere, bashkë në namartu. Bashkë në namartu e qaj kushere. Në pat bledhome, në pat qyshtojnë, e pas ka tek. Oh. Ishin mërzit të se kalon dhe 7.20, për që e gjeli spret. Qore s'ke pashku, pashka sot. Qore s'ke, dhe neve për nabje keq i kena të pagu me dhe 3 dit. Edhe 3 dit e kena të pagu. A duha një me shku? Po, pa të shku. Pa, shku. Pa, i pati atë në ka tek, tek, pashku në këpar. Pashku, pashku, falem dere që. E natën e sot, mes? Nuk kena flajt. Kur s'kena flajt? Gjërë, si s'kena shtim? Gjërë, si që na kalzu që atë rast, dhe më thonë pa gjumë nuk pa... Nësadesh një mdhet natës? Për nuk pagua se s'kena flajt? S'kena flajt, ashtë i... Pash... Balloj se kena shfërgjua përveç një mëth që aty ku e mulli, ha? Ashtë onër s'kena po shkëdim a me flajt. Bashkër gjëhesh. Okej, okay, jeni më të vjetër, që kam respekt për ju. A i ki, mësë i ki dy ka pas zëjtë me... Ja, gjëse, le, nuk i kam. Falem deri që... Fal, në bari alat për... Dhe që dhe baba tha që po vim edhe në me ju. Popa? Jeni mësafirët vjetër. Baba, hojra, janë gam, mës hajdi. Mësë gëtë. Ja, ja, vim, në krejti ram për ju, ju kemi shumë respekt. Ura, mësë afin, gam, e di që keni respekt. Ma, kemi shumë respekt. Gam, mës hajdi, se aj kusherinin duke të kalon, a manet që edhe mës me post po, me mës me post që si se anësh. Po, duke të manet të kalon, po. Edhe si dihet, për nështë adha kanë rajt. Nështë adha kanë rajt, halon, se dik në... Po, ka vdik, ka vdik. Po, që aj dia oli ka gjarra, nështë është vishë shumë smut, po ka thonë me dik, me shku nga ma shpejt. Pa, ka me dik. Sigur, ja, ja, sigur ka me dik. E, sigur ka me dik. Sigur ka me dik. Nështë ta ke dia oli, na i bje kuptirat. Pari mirë, shta pa një halal, po është vishë. Në ndodhe, në ndodhe të bërirashe, kur që shumë dalë. Zërë të bërirqet e dhoshtë, kalëm shemire. Pa, po, këtë e shtu se halë të ke? Natën e mirë, pa mirë, zhëtë jo nërshë bërë. Natën e mirë, dillë e herë. A përnin, pasha zhëtë i ke me dollë. Që sa o rritë, masha, ha? Lajmëroj e kur të mërini. Pa qysh, qysh, nuk... Policinë, pa këto. Pa, ma qysh, mos me të lajmëru e mos bën hajko. Zhëtë ju ja urujtë familjen, po që gjithmonë, ha ngëshime lukë dhe katit. A pek. Nashta vina pishtë atyre dhe i herë. Më bojsh për shkaj hesh. Borda! Zëti të rrujtë familjen, hongëshim e lukë dukatit, falim derit. Borda! Erre, sot ke dita shumë e mirë. Ka dhe në zirë, me djelë, bashkë e kemi shpetur. Perfekt, ka qenë fenomenalë mirë. Po, ke pas thot hyme dalën, po? Mirë, mirë, ka qenë, kam pas do rezervime, mirë, Sofia është kemë, a që po, bre, po, është se qëtësi që dynja, që një 2-3 orë nesen, apo? Pa. Se pesho që kritë veni kanë ndryshu po, qetën të në anë. Po, bre, të bashkë në kërmu, disi në kërmu, po, bre, në mësun, në mësun, edhe nuk po banë pa ta, po, edhe... Qire, moj? Sofia, së është e mundën. Halo? Tete Sofie? Teta Sofia, po më dëgjon? Po të dëgjon, po të dëgjon ti mua. Pa, që është po kaloni rrugës? Mirë shumë për në nore po dojë që të. Pse, teta Sofia? Ja, kam prish kjerë në rrugë. Ja. Kjerë ju ka prish? Se shë mundur. A ti u thrasë të njështë? Mas jetu lujt me neve. Oj, Sofia. Mas je kalun me neve. Mos po lunë me neve, po përna i gare. Pa, sa, njëse një vjetë i ku kërë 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 kërë. Si e normal. Teta Sofi, ku ishë që së lihi? A gjithë në gjithë këtë, po kërë vesh lanë që me me vesan. U një nërë kërë të i kërë të i ska. E ku gjindë një tash? Qëta, ku gjindë një vesh ale. Pa, lojë, po ti kërë pasë me shku kufit, a i këtë e sa pojë. Po si marë, teta Sofi, me ju marë, ku gjindë një tamam? A në që në lokacionin, thuj Salijet, hajt. Hajt, e të lokacionin, thuj. Jo,
Po me shkumi marë se nuk bën milione, mirë bre, të mirë janë, të mirë. A ti kthejmë, a ti kthejmë, që edhe ja u këpët janë anole. Ok, ta trasim, ta trasim. Po që idealin mi marë. Ok, nëse... Po, ok, po. Sa folim për ta. Po që edhe fol për ujkon, ujkon dhe. Mas dhe. Bash. S'po lajmërohen dhe. Pash lajmërohet. Ale. Teta Sofi. Prit një jo që atë edhe unë për njës djali martë me ju marë. Faleminerës të të Sofiqa, prit një atë, mos luni prej ati vendi. Edhe një herë, nuk je të buaj gare, apo? Okej, anë mirë, tash jam të të besu definitivisht. Rini që atë, se që tash për një 30-40 minuta, bjën djali ju merë. O, Anxha Sali. Sa të mirë janë. Rini aty se vim ju marim. A pe qënë djallin e? Apo mujna me shku edhe na mi marim. Nëse do në qënë djallin. Ok, edhe unë e poshkoj nalë prapë. Po që a të shimi njësër. Natën e mirë. Muzika.